Deputetja demokrate Albana Vukshi përmes një postimi në rrjetet sociale ka kërkuar sqarime lidhur me rikthimin në punë në një nga shkollat e Beratit të një mësuesi i cili ishte dënuar për pedofili. Mësuesi në fjalë u largua nga detyra pas presionit qytetar dhe denoncimit të rastit, ndërsa zyra arsimore në Berat justifikoi rikthimin në punë me pretendimin se nuk dinte gjë mbi të shkuarën e tij. Vukshi në postimin e saj shpreh se Komisioni Parlamentar për Çështjet Sociale, ku ajo është kryetare, do e ketë prioritet të punës së saj këtë çështje. Vukshi shpreh se meqense strukturat e qeverisë dhe kjo e fundit nuk bëjnë punën e tyre, atëherë ne të gjithë duhet të mbrojmë fëmijët. Madje në grupin parlamentar Miqtë e Fëmijëve, Vukshi ka propozuar dhe 6 hapa konkrete që duhet të ndërmerren për të mbrojtur fëmijët. Të ngrihen nën komisionet, nën komisioni që është nën komisionin që unë drejtoj, për mbrojtjen e të drejtave të grave dhe të fëmijëve, të filloj punën dhe të jetë i dedikuar, jo vetëm me shqyrtimin e projekt ligjit, po me çdo ligj tjetër që përfshin fëmijët, por edhe me implementimin e institucioneve dhe dalim me propozime konkrete. Të hartojmë urgjentisht një rezolut për mbrojtjen e fëmijëve, me masa konkrete, për çdo institucion, duke nisur nga parlamenti, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies, shoqëria civile, media, pushteti lokal, pushteti qendror, detyra konkrete. Unë gjykoj që të bëjmë një rezolut, ta miratojmë unanimisht dhe të kemi edhe një mekanizëm monitorimi të çdo institucioni që të raportojë në mënyrë frekuente në komisione dhe në parlament. Mbrojtja e fëmijëve është agenda ditës për gjithë ne dhe duhet ka përcej çdo agendë politike apo personale. Ndaj unë do juftoja që këtu të bashkohemi të gjitha palët politike në këtë agendë të përbashkët. Faleminderit.